si shakon atë shumë afrushme, më thonë drejtë, analisë që për fillimit është doshtë një me asërëzisht me mendu një herë për para se me vëpru, që ta është doshtë me bo me ndryshu komplet. Pra do ishe të regu ma eftoft, saj përket raportave të uan shpet? Po, saj përket raportave më fillim është doshtë me konë pak ma eftoft edhe me i mendu senet mirë para se me i bo. Edhe ju hajt e baj qëta është diqka edhe se mendoj se qka ko mendu dhe qysh që shmiret kë vendim të nesër ose në tardhë më në time që ka më kalu. Cili kësh me qenë zhgënjimi jëtë maj madhë këtu brenda It's My Home? Qka të ka zhgënju më shumë te? Ka zhgënju me thonë drejtë në ardisë së di. Mu më kanë zhgënju shumë senin jetë po dhe këtu majna. Se ku jam afru për shemë me një person nësë me një banor, tani më konë kopë me të keqë dhe nëse kam di që një me pëse më kopë me të keqë, sepse une që ato fjallë që ja kam thonë, si kam posë me mendime të këqia. Edhe jam shgënyu për shumë njerëzve. Po jam shgënyu edhe se di. Qka? Sen, jam shgënyu për shumë njerëzve, a di se dhe është... Pse po nguron? A, jo, është të qka që... Kur i bësë e një njëri ju ardisë dhe ja japë këjtë jetën time dhe ja japë këjtë senet e mja personale dhe ja japë këjtë besimin teme dhe ja japë... Se di këjtë vetën time e lëshojtë ajë person dhe ajë person në fund se me thonë ta jepë ndryshe që ajë akonë shgënjimi im pëse mi besu njërzve, do më thënë pëse i kam besu ati personit që une kam bërë për shemë gabimin për para, do më thënë që e kam panu prapë dhe aj une për Leon që hi një majna dhe une e pranova nuk e di pëse pranova, ka qenë gabimi e maj madhë njëtë se së di pëse pranova. Me ndonë që do kështë qenë këtu nëse nuk ish fut Leon shpine i cmajom, nuk ish në kriju krejt këtu situata? Une, si do kisha qenë, do kisha qenë edhe ma mirë, nuk do i kisha kryu ato situata ma të person edhe me fut qatë person prap në qdo vidje që ka për të ngjel të njëtën të ime. Se du, do me thënë, ako një shkënjim tepe i madhë, sëpse unë i kam besu ati personi edhe prap i kam besu, prap i kam besu, edhe në fund ka qenë kajtë ndryshe, i ka pas mendimet prap ndryshe, ka ardhë edhe prap kajtë ndryshe, ka mendu se ka ndryshu, po s'ka ndryshu. Edhe qaj, a qenë një shkënjim, po... Jam shgënyu shumë herë njëtë edhe prap e kam kalu atë sen, se nuk është, për momentin është për mu diqka e madhe edhe pa të hemra pa mësohem. Jam mësu me ato sene që shgënyem për njëzve, për prap me ndoj, tham, o Marcel, me ndoj prap njëzit mirë, se nështa nuk janë qashtu. Edhe... Me kuptaj. Ashtu... Ka qenë shgënyim jam, amos... Prap kam kalu shumë mirë, do më thënë ato senet e këqia që i kam kalu edhe që më kanë bëmë u shkënjurë dhe senet tja më kanë pu, nështë ta së di tash. Tash jam këtu edhe, tash jam këtu ku jam që tash, edhe zdu me full për senet që do më thënë më kanë kalu edhe i kam kalu. Keqa po mirë i kam kalu edhe shëqyrë që i kam kalu edhe nuk janë ma pjesë e jetës teme ato senet. Më kanë ndryshu shumë, të thonë drejtë në ardisë, jam kanë shumë e qmendur, jam kanë shumë palidhje. Okej, prapë nështë asë që kam ndryshu disa silja, amë... Kur ka hika dreja, së di... Më ka duke këtë ndryshë jetëa.